Përshëndetje, unë quhem Marina dhe kjo është shoqja ime Liana. Unë e kam sjellur sot në librarinë Albas për t'i folur për një libër shumë fantastik që quhet Një jashtëtokësor në familje. Ky libër flet për një djalosh që quhet Moja, që ka ardhur nga planeti Deneb dhe jeton me një familje toksore. Ata e quajnë Sibirin e tyre. Atë muaj ata patën një muaj shumë me entuziazëm, me aktivitete të ndryshme dhe vajtën në një kinema dhe pa një film. Pas kësaj babai i Mojës i tha që po qaje si gocë, edhe Moja i tha që mua më bëri shumë për të prekur ai film, se kishte një domethënie shumë të bukur. Pse të pëlqeu kaq shumë ky libër? Mua më pëlqeu ky libër sepse përcite një mesazh shumë të vlefshëm, që është barazia midis vajzave dhe djemve. Në këtë libër ka shumë personazhe që na japin shumë mesazhe të vlefshme për jetën tonë. Për shembull, një situatë interesante ishte kur ata shkuan në piknik dhe Ferritën dhe Katerinën, por ajo justifikoi duke thënë që do të mbante vëllain e saj të vogël dhe në fund doli që mamaja saj nuk e linte, që ajo të dilte të luante me djemtë të tjerë.